Gjykata e posaçme vendosi që të shtyjë për ditën e njëjtë seancën ku do të vendos për arrestimin e ish-kryeministit Sali Berisha, ndërkohë pala mbrojtëse kërkoi sërish që gjyqtari Elena Gjoka të përjashtohet nga çështja. Gjykata e lartë vendosi këtë të mërkurë që të kthejë çështjen e vulës dhe logos së Partisë Demokratike në apel. Kjo gjykatë vlerëson se apeli është gjykata që do të zgjidhë ngërçin pa e dërguar në gjykatën e shkallës së parë. Ashtu siç ishte paralajmëruar nga ish-kryeministri Sali Berisha disa ditë më parë, sot u protestua përpara gjykatës së lartë. Protesta u zhvillua e qetë me një grup mbështetësish përveç disa momenteve kur u hodhën tymuese përpara godinës së gjykatës. Fjalën kryesore mbajti vetë Berisha, i cili tha se gjykata e lartë është kthyer në vegël të Tiranës dhe se burgosja e tij është e padrejtë. Për herë të parë gjykata e posaçme mori në pyetje djalin e ish-kryeministrit Berisha, Shkëlqen Berisha, në lidhje me çështën Gërdeci. Bashkë me të dëshmoi dhe ish-ministri i mbrojtjes në kohën e tragjedisë, Fatmir Mediu. Njohësi i zhvillimeve në rajonin e Ballkanit, profesor Florian Biber thotë se Serbia është duke i dërguar një mesazh perëndimit për të mos hetuar shumë gjëra në Serbi. Megjithatë, Biber vlerëson se tashmë pas zgjedhjeve do të duhet një hetim ndërkombëtar i pavarur, por që do udhëhiqet nga një organ i Bashkimit Evropian. Prestigjioza amerikane New York Times i ka kushtuar një shkrim situatës pas zgjedhore në Serbi dhe deklaratat e ambasadorit rus në Beograd Karashenko, i cili akuzon perëndimin si shkaktar të tensioneve në kryeqytetin serb. New York Times thotë se vendet perëndimore janë treguar të kujdesshme në djegjen e urave me Vučićin. Kryediplomati amerikan në Serbi Christopher Hill ka reaguar pas protestave të dhushme në Beograd, teksa ka thënë se dhuna dhe vandalizmi nuk kanë vend në një shoqëri demokratike. Sipas tij duhet që palët të respektojnë vullnetin e popullit të shprehur në kutitë e votimit në mënyrë transparente.